أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولذات اندرشم في لمش فلم درم الله عز وجل i cili na mundsoj që ti ndëgjojmë fjalët e ti. Lusim Allahun Azza wa Jall që fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të zonë në vend në zemrët tona. E shpyetun Hamdun El Qisari dhe i kanë thonë përse këshillat e të më parshmeve ton kanë qenë më mendikim se sa këshillat e hoxhallarve bashkohor. Hamdun El Qisar është përgjigj dhe ka thonë, nga se të parë ton kur kanë fol kanë pas për qëllim ngritjen e islamit, shpëtimin e njerëzimit dhe kënaqësin e Rahmanit, kënaqësin Allahut. Ndërsa për fat të keq ata që flasin ndoshta sot kanë për qëllim ngritjen e vetvetes, përfitimin e dunjas dhe kënaqësin e njerëzve. Gjithashtu Ibn Rajab al-Hanbali u thotë, fjalët e të parëve ton kanë qenë më të shkurtëra, mirë po më të bereqetshme. Ndërsa fjalët e bashkohore janë më të gjata, mirë po më pak bereqet. E ne lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të shlën bereqet në atë të cilën e themi dhe atë të cilën e ndëgjojmë. Pra vëllezër të ndershëm, shpesher ne hoxhallarët hutomi se çfarë t'i flasmi njerëzve, nga se faktikisht njerëzit janë bon si kur ata të cilët gjinde në rrugë dhe afrohen në emergjensë, ka ta prekshi dhem. Po me gjitha ta, nga begatit dhe mirësit e Allahut Azza wa Jall është që Allahu Azza wa Jall ko pas kohë na çon shenja, signale se çfarë duhet të flasim në këtë periudhë dhe këtë zaman. Dhe ka nga ka mundësi armiku i Allahut që të përpiqet që të rënon kalan e Islamit. Për atë na dalin islamofobët bashkohor dhe në para lajmojmë dhe në tregojmë se ju si hoxhallar kohën bashkohore është më e preferuar që të flisni për nderin e gruas. Allahu Azza wa Jall si që kemi tregu se e ngrit këtë din me ata që krenohen me këtë fe, po Allahu Azza wa Jall e ngrit këtë din dhe me ato që e sulmojnë këtë fe. Dhe kjo është një mrekulli që nuk ka mundësi as kush që ta zbulon apo që të arrin deri te formula e kësaj
Mirë po kjo është formulë Allahut. Që këtë kjo fe ngritet me ato që e dojnë këtë fe dhe me ato që e sulmojnë këtë fe. Për këtë arsye, sot neve na paralajmërohet se armiku insiston, tenton që të rënon kalan e islamit në përmes lakuricis së femrës. E sot ne vendosëm që të jetojmë disa qaste me motrën tonë, me bijat tona dhe nonat tonë. Që t'i tregojmë se Allahu Azza wa Jall atë shumë i donë ato dhe për këtë arsye Allahu u obligoi atyre mbulesë. Sot do të flasim mbi mirësitë dhe vlerën e mbulesës. Me shpresë se këtë fjalë inshallah arrin në zemrat e bijave tonë, arrin në zemrat e grave tonë, arrin në zemrat e besimtarëve që janë radhit në radhat e muslimaneve që shpresojnë që ta fitojnë xhenetin Allahut Azza wa Jall dhe që shpresojnë ta kënaqin Zotin e tyre. Pra motër e nderuar, mbulimi i trupit, si që kemi thonë dhe ma erët, është përfilje urdhit Zotit tanë, përfilje e urdhit pejgamberit tanë. Ndoshta mund të thuash se a kam une hapësirë që të bindem. Ne ju përgjigjemi të gjithë atyreve të e konsiderojnë në vetën e tyre besimtarë. Ndëgjoni çfar ju flet Allahu Azza wa Jall. Këtë rast nuk flas unë e as nuk flet hoxhë, flet krijuesi juaj. Që Allahu thot në Kur'an i Kerim: "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Nuk i takon asnjë besimtari e asnjë besimtar nëse Allahu Azza wa Jall urdhnon për një çështje që të bën zgjedhje dhe të luhatet apo të jep për rast që të mendon në atë çështje. Pra nuk i takon një besimtarit e asë një besimtarës që nëse të gjikon Allah, nëse Allah urdhon për një çështje që ato të posedojnë zgjedhje në atë çështje për deri sa i kanë thonë se jemi robëresha të Allah, jemi robëresha të Allah, jemi besimtar, nuk i takon atyre të bojnë zgjedhje. Mirë po ato duhen të nxitojnë dhe të garojnë që t'i përfilin urdhat e Allahut Azza wa Jall. Për atë Aisha radiallahu anha thonte: gratë e muhaxhirëve kanë qenë gratë të ndershme, mirë po nuk ka pas sini im gra më të ndershme se gratë e ensarëve. Do të ku ka zbrit ajit që Allahu Azza wa Jall ka thonë Kur'an i Kerim: "Wal yadribne bi khumurihinna ala juyubihin." Le t'i vojnë shamijat mbi kokat e tyre dhe ta mlojnë gjoksin e tyre. Çka kanë bërë gratë e ensarëve? Ta kanë nitur në vend shtëpitë e tyre. Çka kanë gjetën me ato janë mbulu. Disa i kanë morë funat e tyre, i kanë shki dhe i kanë mbulu kokën dhe fytyrën e tyre. Disa nga ato i kanë shki perdet e tyre dhe i kanë mbulu kokët e tyre. Thot kja jetë ka zbrit. Shokët e pejgamberit Allahut e kanë dëgju, kanë shku dhe i kanë recitu në shtëpit e tyre. Kur i kanë dëgju nanat e tyre, kur i kanë dëgju fjallën e Allahut Azza wa Jall gratë e tyre, kur i kanë dëgju fjallën e Allahut Azza wa Jall bijat e tyre, thot i kanë mbulu kokat e tyre.
Dhe kur kanë dalë në xhami namaz që ishte para kohës e namazit, ta kanë dalë sikur me pas qaf ka mbi kokat e tyre. Zi. Kështu kanë qenë gratë ansarve. Pra nuk kanë prit ato, të prit një jetë mos më mdale dhe një kismet e pastaj të mlohen. S'kanë prit ato ta ik ta kri shkollën, pastaj të mlohen. S'kanë prit ato për çka këse e kanë dit. Se ato janë robresha të Allahut, dhe Allahu azze o gjeli don ata që nxitojnë në përfiljen e urdhave të Allahut. E thot aj apo ajo. Që nuk e përfil urdhin e Allahu dhe rebelohet ndaj urdhëve të Allahu, thot Allahu, wa me i asillaha wa rasulehu, fe ka dhalle dhalalen mubin. Kush nuk e përfil urdhin e Allahu dhe urdhin e pejgamberit Allahu, leta din se është në një humbje të qartë. Cila është humbje e qartë? Ajeti i cili vijon, ta ka rrezik për çështjen e imanit të saj. Ku shkon puna, rrezikohet çështja e imanit. Dëgjoni çka thot Allahu në Kur'anin e Kerim. Fala wa rabbika la yu'minun. Allahu betohet madhrinë e tij se thot, pasha Allahu nuk kanë besu. Pra nuk janë grupët, grupin e besimtarëve. Kush janë ata? Hatta ju hakimu ke fima shëgjara bejnëm. Nuk ka një grupën e besimtarve, kush janë ata që rezikohet besimi tyre. Të ata të cilët për gjdo qështje të modhe dhe dëvogël, nuk konsultohet me atë që Allahu azze dhe o gjele ka zbrit. Pra një kush nëse në qështje nuk pyet që çka ka thonë Allahu azze dhe o gjele, apo çka ka thonë pejgamberi Allahut, hin pun, hin me një rast, vepron një vepër, dhe nuk pyet çka ka thonë Allahu dhe pejgamberi Allahut, rrezikohet besimi i tij. Se na jemi besimtar, rob të Allahut. Ne jemi çliru nga robërimi i njëri tjetrit. Kemi zgjedhë që të jemi vetëm rob të Allahut. Ta për çdo çështje të vogël atë të madhe, pyet Allahun dhe pejgamberin Allahut çka ka thonë. Nëse të verarrit lajmi çka ka thonë Allahu dhe pejgamberi Allahut, thot, wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. E ditë i kushta, mos me tarë keq ajo që Allahu azze o gjellë ka porosit, a asbe atë që ka gjeku për nga meri Allahu. E pse ti nuk mbulo o gjendë? Qka përët? A të venë mirë ajo që Allahu azze o gjellë ta ka obligu? Nëse dhe venë mirë, për atë që ka gjeku Allahu, pa atë që Allahu azze o gjellë ta ka obligu, nëse është e mirë se ardhur, atë që pejgamberi Allahu ta ka preferu, nëse është mirë se ardhur, kja është alamet qenj e besimit tanë. Wa ju sellimu teslima dhe nuk diskutojnë këtë çështje. Mirë po çka bojnë? Ju dërzojnë Allahu azze o gjellë kërejtësisht dhe e përfilin urdhin Allahu. A donë gjenet? A donë shpëtim nga zjarmi gjenemi? A donë shpëtim në natën e vetëmisë? A donë që Allahu azze o gjellë të lartësojnë në shkallat më të larta të gjennetit? Dije se dhe gruja gjennetit është e mbuluar si ti. Dhe gruja gjennetit e ka është e mbuluar me shami. Për atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se shamia e një gruas të gjennetit është më e mirë se sa dunjoja dhe çka ka në ta. Për këtë arsye ani se të tjerë të përqeheshin, ani se qertë talën me ty, ani se qertë luajnë me ti, mirë po ti krenohu se nana e besimtarve Khatijja që Allahu azze wa gjeli qonë selam ka qenë mbuluar. Nana e besimtarve Aisha, gruja pejgamberit Allahu, bija e Siddikut që pejgamberi Allahu ti qonë selam ka qenë mbuluar. Asia, gruja e Firaunit që jetojnë pallatin e Firaunit, kish mundësi të dëfërohet dhe të vishet me çfarë të doje, mirë po çka tha Rabbi ibni li indeke bejten fil gjenneh. O Zot, tha, unë nuk jam razit të jetojnë këto pallate të dëfërohen përkosisht e pas taj të jem banor e zjarit. O Zot, më ndërto një pallat të aftë në gjennetin tanë lartë
Allahu Azza wa Jell ju përgjigj asijes. Për këtë asije tha pejgamberi Allahu se pak prej grave janë që i të përkryera. Njënë nga ato që për i përkryti Allahu Azza wa Jell të plota asije. Bashkorta e Firaunit, bashkorta e mbretit, kjo ka qenë mbretresha, e cila jetojnë të mpallat, mi për çka e zgjedhi? E zgjedhi xhenetin Allahut. Për shkak se në xhenetin Allahut, Allahu ka pregatit që si një njerit se ka pa, veshi se ka ndëgju smunët, pun para fitiru për kanë. Para të cilët i ka dhonë për parësi urdit Allahut para urdhëve të gjithëve. Parat të cilën nuk ka prit që njerëzit që lejojnë me kushtetutat të përpiluar të tërë. Po ata të cilët e kanë kushtetutën e Kur'ani Kerimit. Ata të cilët i kanë thonë se ne radina billahi rabba. Ne jemi të knaqër që Allahun e kemi zot. Jemi të knaqër që fe në islam e kemi fe. Dhe jemi të knaqër që pejgamberin Allahu të keni mësuës. Ata rëti prej kujt prej të vendim. Ska nevoj të jasë në nshkrimi, asë vendime. Për shkak se vetëm vendimi ashtë i dhonë. Ashtë i dhonë nga Zotë i jëtë. A i cili të posedon dhe a i cili të ushqen, të jep me pi, të shëron. A i cili të bënd të vdekur dhe të rinjall, dhe a i cili t'i falë gabime dhe a i cili shtinë gjennetin Allah. Para transmetohet se Muhammed ibn Sirini e ka po një jetim dhe e po duke bo namaz dhe i pëlqejti namazit ti, eftoj ata dhe i tha, gjali kujt i e? Tha s'kam bab. Tha po gjali nona i të tha si që tha s'kam no. Qka jetit? Tha jetim. Tha ban dvish të shpje ime dhe kujdes të për ti. Tha me katër kusht të tha vi. Tha cilë që janë? Tha nëse urit në, ta mjep me ngron, ta po inshallah. Ta nëse më kaplon eqja, ta mjep me pi, ta po. Ta po nëse smungën, ta më shëron, ta i marrë keqë se vej për të shërimit, ama unë s'po se doj shërim. Ta po nëse vdes amun me mëgjall, ta jo. Ta të relem, në ta që Ibrahimi ju patë në pështet ati, që Allahu i zbriti ajetën Kurani Kerim dhe tha, e ledhi khalakani fe huve jehdin. Ai që më krijon në mu, ai që më krijoj mu, ai më udhëzon. Wa huwa alladhi yut'imuni wa yasqin. Dhe ai është i vetmi i cili më ushqen dhe më jep të pi. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. Dhe kur të sëmuam, është i vetmi ai i cili më shëron. Wa alladhi yumituni thumma yuhyin. Dhe ai i cili më bën të jem i vdekur e më ringjall. والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين ناش i vetmi që un shpresoj pi ati që të mi fal gabimet ditën e kiametit. Kush i ka? A nuk është Allah? Nuk i posedon këta kur kush pos Allahut. E ne nëse i përgjigjemi Allahut, çka kemi te Allahu? Ndëgjoni çka thot Allahu mish da për ata që i përgjigjen Allahut shpejt dhe e përfillin urdhin Allahut. Thot Allahu Azza wa Jall, wa men yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Kush e përfill urdhin e Zotit dhe vet dhe e përfill urdhin e pejgamberit dhe vet, ato jo vetëm xhenet, po do të jenë xhenet me pejgambert Allahut. Do t'jenë në gjennet me siddikët. Do t'jetë në gjennet me shahidët. Do t'jenë në gjennet me njerës të mirë. Ska koj shilëk, ska shoqërim më të mirë se këto, thotë Allah. Kus janë këto? Thotë këto ato që Allah i ka gradu dhe Allah i ka sajdiz dhe i ka ndëru. A nuk jeti namazin tanë që cerë që i falës të e Allahu Akbar? Ihdina sirat al mustaqim. O Zot, ma mundësot të qëndroj në rrugën e drejt. Në rrugën e kujt? Sirat al ledhine en'am të alej. Në rrugën e atinve që i ndërove. Kanë ndëron Allah? I ndëroj Allah ato që ju përgjigjen Allah. I ndëroj Allah atin të e që ju përgjigjen pejgamberit Allah.
pra ti 17 herë më spaku, nëse e fale vetëm farzin, i lutësh Allah, o Zot, banëm në shoqërim me ato që i ke ndëru. Ja pra Allah, ka dasht sot me të ndëru. Përgjigjo Allah ta. Përgjigjo pejgamberit tanë. Për ka një jeton ti. A për Allah unë tanë, apo për kojshit e tu. Për ka një jeton. A nuk jeton për Allah unë tanë, a din këtë bukuri që Allah ta ka dhëru, ka mundësi për një sekund me ta grabit dhe me ta morë. Irba Allah të ka zbukuru, Allah të ka kriju, Allah të ushtjen, Allah të binban, Allah të shëron, Allah, Allah, mirë po ti e rebelosht dhe Allah të i thua, une ende nuk jam gati ti për të përgjigjem o Zot. A nuk e do Zotin tana? Jo, Allah e du Zotin tim shumë. A i që e do në Allah, ka thonë Allah azze o gjel, ashtë një ajet në Kurani Kerim thonë, a jeti i sprovës. Ata që e dojnë Allahun i përgjëngjigjen për nga merit Allahun. Ata që e dojnë Allahun i përgjigjen për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye Allahu azza wa jall e urnoi për nga merin Allahut që ti drejtohet kujt. Për nga meri Allahut i drejtohet besimtareve. Allahu azza wa jall jo drejtu për nga merit sallallahu aleyhi wasallim dhe i tha, ja e juhan nebi, o ti për nga merit Allah, thuaj grave tuaj, a ka gëru ma ndërshme se gratë për nga merit Allah, nonët e besimtar, thuaj bijave tuaj, dhe grave të besimtarve, pra thuaj besimtarve, grave të besimtarve, çka letivojnë shamia dhe mbulesët e tyre. Allahu azza wa jalla porosit pejgamberin Allahut, që pejgamberi Allahut ta barte këtë obligim deri te besimtarët. Ndërsa kjo ende nuk mundet ti përgjigjet Allahut azza wa jalla, për çka? Për çka kse besimi i dobët. Kjo është defekt. Për çka kse kjo mendon se gatë kam jetu thotë, ku të plakna, ka më mlu. Unë e po tham, a jetë kena në Kur'an, se ku të plakësh, edhe mos më mlu, s'ka problem. Pra mos me qitë, Allahu ka thonë në Kur'an i Kerim. Dhe gratë të cilët, nuk shpesohet më pe atinve se ka martes, nuk ka problem ato nëse e mbulojnë trupin e tyre, a më jekin mantillat e tyre. Edhe pse mi bajt dhe mantillat dhe mpleqnia është më mirë. Pra ta Hafsa e Bija Sirinit, kur i thanë se ti s'ki e problem pse pe banë një kabin dhe pleçni, tha, ka e tishka ka thonë Allah? Ka thonë se Allah, ka thonë se ato gra që janë të moshuara, që nuk shpresohet martes për to, nuk ka problem ato nëse zbulojnë fityrat e tyre, nuk ka problem për to, që nëse jekin mantillat e tyre, për deri sa nuk e zbukurojnë, pra nuk veshin petka të zbukurimit, ka thonë vazhdojnë a jetin. Ka thonë Allah, wa yastahfif në khairun lehun. Mirë për nëse i përmbohen si ka qenë të rejë, ma mirë për to. Ta që këta unë e përdu, që këtë matë mirën unë e përzgjith. Hafsa binti Sirin, ta unë që këtë matë mirën edhe në pleçni. Për këtë arsye gratë tona, nonat tona, plaka, as njëherë të mjeku nuk është ku. Edhe pse kur kanë pas nevoj. Po ka prej atinve prej se kanë hekën peqën, nuk kanë dalë për shtëpis tërë. Vetëm ditën e vërrimit. Këto ka gjenë nonët tonë. Këto janë ato që ne, nëse është mbulesa tradit, na për e përcelmi traditën e gjishëve tonë. Jo traditën e ardhacakëve tonë. Ne për e përcelmi traditën e atinve të cilat nuk kanë dalë për i shtëpisë të tëre për i ditës, kur ju kanë ndalu mbulesa e tëre. Pra ata gjejshmi ane ata të cilët, o i dhërua me ata që në i hekën bulesët, ndërsa sot e ndesën pebin mi vetën tonë, me mbulu trupin tonë. E nëse ne nuk e mbulojmë trupin tonë, qka ka me në mbulu, ka me në mbulu zjarë mi gjenemit Allahu në rujtë. A nuk mjafton të rënditje për atë femën që janë zbuluar, që ka thonë për jamëri Allahu, se gratë më të këshia janë ata të zbuluarët. Unë s'po thamë, ka thonë për jamëri Allahut,
Pra pse thot pse pet mlumëve a nuk ka të këshia ka. Me ipa Allahu ka thënë dhalike edna e ju arafne fela ju dhejn. Mbulesa në simbol, simbol i nderit. Që nëse e shef një grua të mbulua, s'ke mundësi që ti të ngacmosh si kur atë të zbuluar. Pra mbulesa a simbol i ndershmëris. Dhe risa kam ledzu, disa në Evropë që i ngacmojnë me shkojt në rrugë, kanë morë, kanë zgjedhë mbulesë. Veqë mos ngacmohen, jo për shkak besimit. Janë mbulu për shkak mos ngacmimit, ndërsa ne nuk mbulohem për shkak thirjes Allahut Azza wa Jall dhe kërcënimit të xhenemit Allahu na ruajt. A nuk mjafton që tha pejgamberi Allahut se gratë të cilët nuk e nuhatin asera në xhenetit janë gratë zbuluar? A nuk është mjaftush me kërcnim që pejgamberi Allahut i konsideron munafikat, hipokrite gratë që cilat pretendojnë se e dojnë Allahun, pretendojnë se e besojnë Allahun, pretendojnë se e dojnë pejgamberin Allahun, mirë po nuk e përfillin as urdhin Allahut, as urdhin e pejgamberit Allahut. A nuk mjafton kjo kërcnim për to? Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jall na tregon se Allahu Azza wa Jall nuk është ai i cili ka nevojë për mbulesën tonë. Ti e nevojshme që ta mbulosh trupin tan. Për atë në tregon, ja e ka shkujt një libër njëni i cili ka shku prej Egjiptit a shkëkullu më faraonës. Dhe shoku miku i vete ka shkujt një libër ki kur ka këti pi fronë se mas disa vetëve tha e gjeta ata të pikëlluar kur se kam po ma të mërzit shëm dhe dëshpruar se atë ditë. Dhe e pyta ata dhe i thash, ka ki, ta kam problem me gru. Ta shfar problemi ki me gru? Tha kam problem me gru se nuk po kam mundësi me emancipu dhe me bind me hek mbulesë. Tha po atë shumë jam i dëshpruar, tha besoqe, kam dëshirë ta përjetoj një ditë ti t'i hapi sinë në Egjipt, mos ta shof as një mbulesë mbi supët e grave të muslimanë. Po më dhomin sinë kur pishof shamijat në kokat e besimtarëve. Në të gjëri qëfar ki ka ndodhë, edhe pse janë tregimi i gotë. Ta u përpiqja ta bindi ata, u përpiqja të komunikoj me ta, se atë që Allahu Azza wa Jall ka zgjedhë për neve, është ma e pastër, ma e ndershme, ma e mirë, ma e turpshme, me gjitha ta tha kotë. Tha deri sa e bindi gruan e ti, edhe e zbuloj gruan e ti, tha bishin në miqë dhe kolekte e ti, dhe ajo i shërben të atyre, dhe i ki u krenon të dheke, ja pra kja është kja botë e civilizimit, kja bujaria gruës time, e cila me dorën e vetë, ketë këto gjela i pregadit, dhe ja servon misafirve dhe miqëve të mi, edhe ato e kuptojnë, se kështu shkohet për para, e nuk shkohet me shami për para. Tha kaluan disa vite, derisa një natë prej natëve, ora 10 e natës ishte dhe cingroj telefoni, dhe e pash ata si të hutuar, kur jo përgjigj telefonit, e pasi e mbylli më tha se, po më ftojnë polici, nuk e di çka ndodh, asni denikrim se kam bërë, më nuk e di çka punë. Ta ke mundësi të më shoqërosh, ta nëse kam nevoj për diçka të më ndihmosh. Ta shkova me ata, ta kur ina polici, ta aje filani, filan, fisteki, ta po. Ta e nje filonën, ta po. Tha, kush është ajo? Tha, gruaja ime. Tha, kemi gjetë me një burë në një vend të dishimt për këtë arsye të kena ftu. Dhe i thot policit të Berka. Tha, kur e po? Bashkë me shokun tim që bashkë kemi studiu. Tha, atërë ati i drot fikt në qatë moment kur e po se shoku ma ingusht e kishte trathu e kishte prek në derin këti. Tha, e qumë spital pas disa qasteve tha vetë me dije, tha ja pra një motër ini me një fëmi në kara dhe po thot, bujron tha fëmija jotë, tha për çka këse gruja jote, tha por sa ka lindë prej trishtimit që e ka përjetu, tha e ka lindë fëmijën, mirë po për fat ka pas jetë dhe në gjallë. Tha se afroj me afer, tha e hedhë. Tha u që ditë kjo motëra që shka mundësi, baba me hedhë fëmijën, për çka këse e kli kujtu dhe këtha, a është fëmija jem, apo është fëmiju i miku dhe vetë. Ta e dikur, tha merë dhe më kërkoj falje dhe më tha,
Vërtet, ai që në pas ka kriju, pas ka dit më mirë për ne. Ai që ka kriju çdo sën, ash ai cili në ka rujt, ai cili në ka obligu për atë më të ndershmen dhe më të mirën. Ai në ka propozu vledhët të ndershmen, më të mirën, më të qëmuarën, më të pastrën, më të ndershmen, më të qiltërten, për ty, Allahu e ka kriju, Allahu e ka kriju femrën dhe ka kriju moshkën. Allahu nuk e din se çfarë ngacmohet në gjokset e tyre. Allahu nuk e din se çka ka kriju. Ela ya'lamu men khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allahu a nuk din çfarë ka kriju? Për këtë arsye pastaj tha pe pranoj edhe gruën e të kthej në shtëpi. Edhe fëmijën pe përqafoj, pe konsideroj ose i mikut tim ose jimi. Për shkak se kja është ndëshkimi, kja qekut i cili unë një dit, e ngritsh në zonin dhe thëjshna, si të më dhimshin të shof shamia në bikokat e vemrave të muslimanëve, mirë po Allahu Azza wa Jall, ma qoj një mesaj në shtëpin time, me më tregu, se tradhtit më të mëdhaja që bon, a shkak i lakuritësis. Dhe ka të thoj me plët gojnë për shkak se, une për çdo ditë kam ankesat të tillë. Ankesat të tmerrshme që ndodhin në shtëpitë e muslimanëve. Ata që pretendojnë dhe thojnë se une e kam zemrën e qiltën, ndonjëherë çka thot Allahu Azza wa Jall, para ata që e kanë pas zemrën më të qiltër, më të pastër se ty, në kohën më të mirë se ne ku jetojmë, në shekull në tre shekujt e parë. Në gjeneratat, tre gjeneratat e parë. Thëtë Allah, wa idha se eltumu hunne me ta'an, fes elu hunne min wara il hijab. Ju kur shkoni të nonat e besimtarve, gratë e pejgamberit Allah, dhe keni nevoj të kërkoni diçka, kërkoni mas perdës. Pse mas perdës? Ka thonë, kjo është ma e pastër për, ma e pastër për zemrat të tyre dhe zemrat e tia. Për zemrat e atyrve që kërkojnë dhe aty që japin. Se për deri sa sini nuk e shef, zemra nuk lakmon. Për të dhune zemra kam të shëndosh. Na nuk e dim kush e ka zemra në shëndosh dhe kush e ka zemra në smur. Allahu Azza wa Jall e ka obligu më mbulesën që të ruan zemrën. Për mbulesa a ruaj që e qilë tërsisë së zemrës. A i cili e mbilë sinin e vetë, dhe ajo e cila e mbulon të rupin e saj, e ka rujt zemrën e saj dhe e ka rujt zemrën e besimtarve, për deri sa sini nuk shiqon zemrë, nuk lakmon, për këtë arsye vëllezër të ndershëm. Allahu Azza wa Jall jo vetëm që na krijoi mirë, për Allahu kujdes dhe u përkujdes për ne, ma shumë që ne kujdes më për vetën tonë. Për këtë arsye Allahu e obligoi femrën dhe ata e çmoi. Vërtet thot un, pse un të mbulohen për të qaruar zemrën e ti? Për këtë arsye Allahu ka përgatitur për ti xhennet. Se ti e mbulon trupin tan dhe e ruan zemrën dhe sinin e vllavit tan, e ruan syrin dhe zemrën e shoqërisë tone, ti e ajo mbretëresha që cila ngritet në shkallët e larta të xhennetit. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall tregon për kanë. Tregon për besimtarët, gratë e muslimanëve. A ka zemra më të mirë se gratë e besimtarëve? A ka dini zemër më e mirë se zemra e Aishës? Thotë Allahu Azza wa Jall, sahabët shokët e pejgamberit Allahut i porositë, ata që i kishin zemrat më të pastra pas pejgamberëve, që i thotë Allahu Mesudit. Se Allahu i shiqoi zemrat më të pastra i pas zemrat e pejgamberëve. Pastaj i shiqoi zemrat më të qiltër, të më të pastra ishin zemrat e shokëve të pejgamberëve të Allahut. Para ata i zgjedhi sahabë. Megjithatë këto të qiltërat i kishin zemrat e qiltërta, për mos mi ndot zemrat e tyre, tha kur shkoni dhe te Aisha, nona e besimtarve, ta kërkoni mas perdës. E nëse ka kërku Allahu Azza wa Jall që ne të komunikojmë me të qerët, mas perdët me nonat e besimtarë, çfarë të flasmi për zamanin ton që tradhtia është në pragun e derës ton,
Çfarë të flasmi për zamanin ton? Kur dietarët islam kur kanë fol, disa që nuk e kanë obligu ta mbulon femra fytyrën edhe dorën, ka thonë vetëm kohën e fitness, si Ebu Hanifja, ka thonë kur është koha e fitness, tha kur të ka burra që i shiqojnë gratë huaja qëllimisht. Kur ka burra në rrugë që i shiqojnë gratë huaja dhe nuk e ulin shiqimin e tyre. Vallë, na nuk jenë në këtë zamanë. Na jo që jenë në këtë zaman, na gjurmojmë na për portale. Gjurmojmë na për portale që të shiqojmë avretin e të qërë, që të shiqojmë, ne hulumtojmë na për portale që të shiqojmë zbukurimin e grave të huja. Allahu Azza wa Jalla na rujtë. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'il hijab. Si të kërkoni diçka? Kërkoni diçka mas mbulesës. Për gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mbulesa për ty është nder. Nuk është turp. Përkundrazi. Mbulesa është nder. Tha Allahu Azza wa Jall i lavdëron gratë e xhennetit me bukuritë e tyre që i kanë. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, wa indahum qasiratut tarfi'in. Dhe kanë në pallatet e tyre, në shtëpitë e tyre burrat që janë xhennet, grat bukuroshe të cilat nuk i shiqojnë asnjëherë burrat e tyre. Dhe nuk dalin nga çadrat e tyre. Nuk dalin nga shtëpitë e tyre. Qëndrojnë shtëpitë e tyre në xhennet. Në xhennet gratë nuk zbulu pran burrave të huaj. Në xhennetin Allahu hurun ain. Bukuria jote në krahasim me bukuritë e grave të xhennetit nuk krahasohet. Po megjithatë, me gjithë këtë bukuri që e kanë, pra u thuaj ti, po Allahu më ka fal këtu muaj mis. Allahu rastësisht s'u ka fal. Pra dukur on muem ka fal më reklamu. Jo, Allahu s'ka fal për më reklamu. Mu ka skon që Allahu Azza wa Jall bukurin që ta ka dhuru për të reklamu i kishte bo gratë të xhennetit që të reklamu. Mirë po Allahu Azza wa Jall të regon se gratë të xhennetit që ndrojnë pallatat e tyre nuk dalin dhe nuk i shiqojnë të qërë dhe asë qërë nuk i shiqojnë ata. Kjo të regon bukurin e grave xhennetit. E pse neve nuk na duken gratë tona të bukur? Për shkak se ne i lodhmi sint na par harame dhe vjen shejtani ta shumton halalin. Nga se ti nuk e ke rujt sinin tan. Me pasrujt ti sinin tan. Dhe pasat shoqri që janë bëlu, ko të vishet e shtëpia jote, gruja jote të kish dokë si gru e gjennetit. Tu e jam gjennet anke të dunjo. Ka sidratu tarf. Gratëve të muara për burrat e tyre. Ato të cilët zbukurohen vetëm për burrat e tyre. Për këtë arsye, ndërsa për fat keq, ato që se kanë kuptuar islamin drejt, ato kur zbukurohen, kur shkojnë në dars. Kur shkojnë në ziafet, kur shkojnë mbledhi. Hinë shminkatët se po dalë. E po mirë për kanë. Dhe isa i tha njoni e takova, tha njona për më folë për u dhe tha ula kryen se mike marë, tha kur e këshira ishte konkurejme. Koras njerë ma të bukër se kam po. Për këtë arsye ti e ke lon atë që e ke obligim, e ke bon atë të cilin e ke haram. Ruaj e bukurin tonë. Për atë grëhën e cila e ka rujt bukurin e saj në rini, wallahi, tallahi e shef më pleçni. Bukurinë e saj, dritën e imanit e shef bleçni. E bukur ku është edhe plak. Nuk lunë rol më lëmosh. Mirë pa ajo që nuk e runë bukurinë e saj në rini. Allahu e shëmton në pleçni. Allahu Azza wa Jalla e shëmton në pleçni. Për këtë arsye, ruaj bukurinë tënde. Mos ta shujnë dritën e bukurisë që Allahu të ka dhuru. Çdo si i hipokriti që të shiqon në rrugë. Çdo si i ujkut i cili i shiqon si kur dhen të cilët kalojnë se cim nga cila me ja fillu dhe të cila me mbaru. Dhe të ndershëm,
Nuk flitet për shaminën dhe mbulesën vetëm për shkak gjelozisë, ketë krenari, ketë nder, nuk e posedojnë thuaj se vetëm besimtarët, të cilët Allahu Azza wa Jall i ka zbukuru me mbulesën e tyre, mirë po Allahu Azza wa Jall e ka dhënë një vërejtje. Kur fletë për mbulesën, dhe mbulesën Allahu e ka zripi qëllë. Ja bëni Adem e ka denzelna alejkum libasën, ju vari se u atiku. Për të mbulu, se endet e tërshme, dhe kjo e në tërshme. Ademi kur a zbulu dhe Hava, kanë fillu, kanë zitu mbulu, se marë. Marja turpi, apre imonit. Allahu ashtë i tërshëm dhe e të turpi. Allahu ashtë mbuluës, i donë ata që mbuluën. Për këtë arsye, kur erdhën disa gratë, Aisha tha, mos jeni pi filan në venit qomit, tha po. Tha elbete, tha mos dilni ju në hamame publike. Hamame publike, tha po. Tha ndëgjoni që ka thonë pejgamberi Allahut. Pejgamberi Allahut thotë, një grua e cila i ndron teshët e saj. Pra i hek teshët, jonë shtëpin e saj. Një gru e i cila i hek teshët e saj, jonë shtëpin e saj, e ka hek perdën e Allahut mes asaj dhe turpit e saj. Allahu Azza wa Jall ka me publiku marrinët e saj. E ka hek mbulesën Allahut. Para mendoj një gru e cila vetëm i ndron teshët në shtëpin e qëtërkujt. E që ka flasmi tash për bazentë. Valla i kanë qenë i bazen pidojnë, 4 metre ato, 4 metre në akiton. Që atë vlasmi për detë. Shkon me ekër e umë në vend kiton me kancer. Që atë vlasmi për haramet të cilët, ati ku Allahu Azza wa Jall është i dhënuar mos lip ilaç. Dhe pse ju nuk shkoni për ilaç. Po ju shkoni vetëm për shkak disa adetëse, pa shku zban hiqë. Me i dhru Allahun, me i dhru pejgamberin Allahun, me hek mbulesën, me hek mbulesën, i jonë shtëpin e tjetër kujt, po me hek mbulesën në rrugë, me hek mbulesën në plazh, me hek mbulesën në detë, erë njëri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thë ja Rasulullah, ta na trego për mbulesën, na trego. Kur kena drejt me hek, kur s'kena drejt me hek. Tha, mbulesa jote duhet të jetë vazhdimisht. Avreti jote duhet të jetë imbuluar. Përvec se pranë gruas tone dhe robreshave tua. Tha, ja, Rasul Allah. Tha, nëse jam vetëmi, kur s'ta? Tha, nëse jenë vetëmi, Allahu është ma meritor që ti turpëruar shpia ti. Para ta e bu Musa e Shariu e thënë të edhe kër u bashkë në gjënub dhe u pastroshna, ta ishë në mbajnjo dhe u gërmuqshna, u përullshna, piturpit ndaj Allahu tim. Po jo vetëm për gjinë, për njerëzë, po Allahu në ka porosit që të arruim dhe më trupin, mbulies, mbulesën të arruim dhe nga gjinët. E tash e kupton se pse njerëzit shumica janë cmut pi gjinëve. Ku ta ndëgjosh këtë hadith? Ka thonë pejgamberi Allahut, nëse njëri prej jush në banjo e thon bismillah. Para se me një, thot bismillah. Nëse i mu pastru, bismillah. Nëse thot bismillah në mendë Allahut, thash lohen perdat para tha ti. Gjinët s'kan mundësi me apo trupin ati. Ndërsa ki hi, ej, pishkirin, kua. Himrena bashkë me gjinët. Pa bismillah, pa emët Allah, gjinët këshirin seri. Shejtoni, iblis, një ven këshirin seri me ketë, i cili e fërkon të rupin e ati, amo gjinët mrena i në ati, për këtë arsijet, i shka hitë si jam të një vetën, i mirë, ti bolë mirë, kanë që të e një, ti Allahun Azza wa Jall nuk je duke ndëgju. Mësimet pejgamberit Allahut nuk je duke i përfil. Pejgamberi Allahut thotë,
jo vetëm ti me mbulu trupin tan, pran njerëzve, po dhe vetë kur je mosu la kur i qëzoh, për shkak se ke turpi Allahu tan, po kur qje edhe ti në banjo duke u pastru, ban bismillah, që mes teje dhe gjinve të shloan perde dhe mos të shiqoj, nga se trupi është avret, për atë Musaj alayhi salatu wassalam, ishte njeri turp shumë, dhe kur u pastron të shton të larg, larg, larg. Mi bë njerëzit të cilët nuk janë të turpshëm. Njerëz të nditur, kanë qef kejt botat e jetë nditur. Sigur populli e Lutit. Populli i Lutit, a di me çfarë akuzoshin Lutit. Edhe xhemotin e Lutit. Thëshin përzini për qytetit. Ne shkojnë në Arabi këto. Pse? Inna homunas, jetë ta harun. Këto janë njerëz që kërkojnë që të jenë të cilë të ndershëm. Do dhe na patë pandershmit, apo? Të ishin, përzini për këti venin, leti shlojnë të rojat e tyre, për çka këse njerëz janë që kërkojnë që të jenë të pastër. Kja ishte akuza e Lutit dhe xhemotit të ti. Përzini për venit, përzini për vendlingjes atyre, se për çka këse po kërkojnë këto ndershmëri. Po kërkojnë këto pastër ti. Dhe për Israelët, urdhar Musa kur shkoj ke larg, Musa ishte i bukur. Dhe than ki ka dini behone që po hik pineve. Kejt mara burra jenë, tje ki pa kupton. Shqiptar kur shkoj në det, ja, kejt burra. Për dhe mes burit dhe burit ka vret. Dhe mes burit dhe burit ka vret. Për dhe mes grues dhe grues ka vret. Për atë pejgamberi Allahu tha, ndalohat një gru që t'ja përshkëru në burrit dhe vetë filon. Kënë darësëm, filon një. Ti kështë e bo vetëla qështu. E ti shtë e shminka qështu. E flok ti kështë e bo qështu. E ke qështu, thot e përshkëru në gruën ma mirë bile që a. Dhe unë një vrasle që janë nda me gratë e tyre për çka përshkërimit të grave të qërë. Për e meri Allah ka thonë, jo me të regu. Ta shka në vej me të regu, asë me përshkrujt se ajo vetë del në Instagram, vetë del në TikTok. Për këtë arsije, për jamen e Allahut ka ndalu me përshku, ka jo vetë e plason në vetën e vetë. Arun e Zotë, për këtë arsije vëllëhet të ndërsh, nuk dim ne ka të filojmë dhe ka të mbarojmë. Ku Allahu Azze o Gjellë e ndërën gruan, për atë Musaj a.s. ishte njoni prej të ndërshmeve dhe të turpshme i ke larë ku pasrujë. Për Israel, dhe, ka dishka, ka dhe një behone ki. Ha? E ki pojnë dhe njoni, ti njoni nëse nuk gjveshë ndeti, thët, ki, mula me maicki, ka diçka ki. Na ke në rangën e Beni Israelëve. Deri sa Allahu Azze o Gjellë, deshti me i kemetin e vetë, që të regonë se Musaj Arisham, pe nga meri Allahu nuk ka behone, ju keni behone. Dhe Musaj i hinit pastrohet në lumë vetisht, i la teshët e ti mbi guri. Dhe dul prej lumit u rokoles grurit. Dhe i mshon të me kështag, Musaj. Teshët guri, teshët guri, teshët guri. Kalon për në disa nga Beni Israelët, e pon se njëri më të bukur, se Musaj nuk ka pasi një tërë. Thotë Allahu në Kurani Kerim, kështu Allahu Azza wa Jell i mbëron ata të cilët fijen me të padrejt. Flasim për ti, gjezi beone, ta akuzojnë, s'ka problem. Allahu do të pastroj. Për këtë arsije, mbulesa vledhët të ndërshëm, ashtë ndërshmëri dhe pastërti. Mbulesa e besimtarës, ashtë ndërshmëri dhe ashtë pastërti. Për çka këse Allahu Azza wa Jell e ka dasht besimtarën dhe e ka rujt. Në veçanti, ajo që ta ruan turpin e saj. E ameri Allahu thënde se turpi dhe imani janë bineq. Ku qkoj njoni, shkon dhe qëtër. Turpi dhe imani janë bineq. Nëse shkon njoni, shkon qëtëri. Pejgamberi Allahut, gjithashtu
Kur ndëgjoj njonin i cili e këshillon të vëllavin e vetë dhe i thonde, mos ke turp, mos vjen e marrë. E të na keni pumsu të thojnë, ha buk, mshoj të psinje se s'ka marrën buk. Ka marrën buk. S'ka marrën dituri. I gjithë islami e gjithë turp. A më me vetë, a ka turp? S'ka turp. Për ata Aisha thot, Allahu i më shiroft gratë e nësarve. Që ata nuk patën turp e pyqin pejgamberin Allahu. Si kur që transmiton në Museleme, erdhu Musulejmi dhe e pyqin pejgamberin Allahu. Dhe i thot, ja Rasulullah, nëse gruja bëhet gjunub, a duhet të pastrohet? Thot, o Musulejmi i më shirë asin. U turpohet pejgamberit Allahu. Ka thonë, nëse shef ujë. Të Musulejmi ka thonë, pse gruja ndodhë të gruja ka thonë, atëre si për njëtë fëmijën. Pra ta Aisha dhe ke Allah i më shirof gratë e nësarve. Ato vitëshin e vetëshin për nga mërë e Allah në mësojshme. Pra me vetë nuk është marrë. Mirë po, e feja, e gjithë feja është këtë marrë. Njënë e kështë allohë në devlovin e vetë, nga bërë be Israelit dhe ke, muski e marrë. Tha për nga mërë e Allah, leje në të këtë marrë. Se marrëja dhe turpi, i gjithë turpi është këtë hajrë. Me pas marrë, është një lloj marrë e lindur. Me pas turp, me zbulu trupin ta. E diti turp, është me i lartë me pas marrë pi Allahu tanë. Me i bo gjuna zotit tanë. A s'ki e marrë? A hiq turp s'ki e? Mi hangër begatit Allahu tanë. Një ditë dhomi të nxetë, shashtrisës duke anku. Një ditë, një kokë në ftirë del, mi të shtu mjeku. A nuk e tërpë, të Allahu azze o gjellë, së kalon të meta në trupin tanë, e ti Allahu azze o gjellë e hidhëron. A nuk e tërpë, a nuk e këtu këtë tërpë për i zotit tanë. Kua tërpë? Për këtë arsijë, thotë për Ameri Allahu, se tërpi është nga imoni. E imoni e ka venin gjennetin Allahut. Të turpshmit janë ata më të lartit, më të ndershmit. Njëri nga ato ish edhe Othman ibn Affani. Ku Aisha transmeton dhe thot pe Ameri Allahut ishte ulur në dhomën time. Dhe ju ka spaluën kofsha pe nga Merit sallallahu alaihi wasallam. Erdhe Abu Bekr Siddiku i dha selam dhe ul afër pe nga Merit Allahut. Nuk levizi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Erdhë Omeri, i dha selam dhe ul afër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk levizi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur erdhë Othmani, po lip leje me hi, pejgamberi Allahu drejtohet, ulët, mbulohet. Edhe jep selam dhe ulët. E pastaj Aisha e pyet dhe i thot, erdhë Ebu Bekri, erdhë Omeri. Ta nuk levizi, nuk mbulove, nuk e mbulove kofsh. Përse kur erë Othmani mbëllove, tha ja ishe, si mos turpërohen prej një njeriut që me lekët turpërohen nga aj. Si mos turpërohen prej njeriut që me lekët turpërohen prej ati. Me laqet, me lekët kanë turpë. Aisha të regon dhe thot, ish një natë pejgamberi Allahut e kishtë rejnin tek unë. Erdhe pejgamberi Allahu të heki këmishën e shtroj. I heki nollët, i la të komë të ti. Ushtri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Derisa tha mendoj se kam fjet. Pastaj tha, u ngrit pejgamberi Allahu të avash avash. Tha i veshi këmishën, i avash avash. Tha i veshi të nollët, avash avash. E qeli derën, gada nga dalë. Tha dul, tha dhe unë mendova se ka shku të gratë qërë. Dhe Aisha ngritët, ndodhë e që ndodhë, në fund shka tha për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Ta oja Aisha, ta kura me fjetë, merë Gjibrili alaihi salatu wasallam. Dhe më thiri prej jashtë, se Gjibrili tha u tërpëru të hije në dhomë për deri sa ti e pa të hekë mbulesën.
Kuptone tash shtëpit tona pse s'ka ora ati. A hin me leket e rahmetin shtëpit tona kurse ne i kena ik mbules. I kena ik mbuleset jashtë. I kena ik mbuleset me leket turpruon. Pra për ne në shështrojnë gjallët, shejtanët. Ndërsa me leket janë ata të cilët turpruon. Ta Gjibrili a.s. nuk ishë që hinë shtëpi, kurse ti pat hek mbuleset. Për këtë arsye më thiri për jashtë, boni selam dhe më ka tha se Allahu azza wa jall ka porosit, ja Rasulullah, që të ngritesh, dhe bajsh dua për të varrosurit, për ata të cilët janë të varrosur në Baqi'ul Gharqat, në varrezat e Baqi'et. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ngritet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shkon ban dua. Mbulesa është gjithashtu pjesë e xhelozisë. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, se pejgamberi Allahut ishte xheloz. Dhe xhelozia e cila të bën që të jesh më i përkryer, më i ruajtur, më i ndershëm, është nga xhelozia e preferuar. Ku transmetohet nga Sa'd ibn Ubad. U Sa'd ibn Ubadës, Sa'd ibn Ubad tha me gjetë gruan time me një burë tuaj, tha i kishtë në mbitë të ditë edhe me tehën e shpahotës. Kër ndëgjoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, a ndëgjuat për gjelozin e Sa'dit. Tha po, tha unë jam ma gjeloz se Sa'di. Ti i mbitë të ditë, tha të pejgamberi Allahut, unë jam ma gjeloz. Mi po ma gjeloz se unë dhe Sa'di kush është Allahu. Kur Allahu gjelozon? Kur Allahu gjelozon? Allahu gjelëzon mas te përmi kur ti më kamben normat e ti dhe nuk përfilen urdhët Allahut. Pra ta qka prit? Prit Allahut ti dhërot dhe gjelëzojnë. Transmeton Ummu Seleme, një grua ansarie ishte tek dhome Ummu Selemes. Erdhë nga meri Allahut, tha e pashi i dhëruar. Dhe foli diçka me Ummu Seleme, amo nuk le dëgjova. Pas i dul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyeta Ummu Seleme dhe i thash, a mu duk se pejgamberi Allahut ishte i dhëruar? Tha po, ishte i dhëruar. Ishte i dhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fort. Tha, a nuk e ndëgjove çka tha? Tha nuk e ndëgjova. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse njerëzit nuk i përfillin urdhat e Allahut, nuk ndalohen ati ku i ka ndalë Allahu. Dhe për hapat gjunojnë bisi përfaqin e tokës, Allahu e ndëshkon atë popull. U i dhru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për shka? Për shka këse ne nëse nuk gjelozojmë, ne nëse nuk i përfillmi urdhat e Allahu, nuk ndalohen më ndalesat e Allahu, Allahu azza wa jall e ban që tokat në galtitë. Shlon Allahu belam bisi përfaqin e tokës. Shkak i mëkateve tonë. Për atë një njeri të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një gjaliri, dhe tha, ja Rasulullah, më lejoj të bëj zino amoralitet. U të merun sahabët kërë ndëgjuën. Ka mundësi njeri publikisht të lipe leje për një vej për të shëmtuar. Pejgamberi Allahu të alene, afro, eckë. E thiri atriun, thët. Tha, këtë dëshirë dikush të bën amoralitet me nënën tonë. Tha, jo. Tha, ke dëshirë që dikush të banë zino me bijën tonë? Tha, jo. Tha, ke dëshirë dikush të banë zino me gruën tonë? Tha, jo. Abdurrahman ibn Auf i transmeton, shton dhe thot, të i tha, a ke dëshirë dikush të banë amoralitet me hallën tonë? Tha, jo. A ke dëshirë dikush të banë amoralitet me tezën tonë? Tha, jo. Tha, kejtë këto janë dikujtë. Të staj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ju lut Allahu dhe tha, Allahumma tahir qalbe, o Zot, pastroja zemrën, waghfir dhembe, falja gjunohet, wa hassin farxhe, dhe ruja nderin. Tha pasha Allahum, pejgamberi Allahut ma ka dhënë dorën dhe ka thonë, o Zot, ju lut Allahut që të ma pastron zemrën, ju të lutë Allahut
që të ma fale ma katin, dhe të ma mronë derin, nuk e ka ik dorën, vetëm se nuk ka qenë vej për me u rejtur të unë se zinoja dhe amoralitet. E na trokoj ke Shekh Muhammed Hasani, tha, kishtë në Gjermani, edhe takova njonin, i cili unë ngrit, jo besimtar, dhe po thot, çka është ki islami i cili na ka kufizu drejtët tonë? Cile drejtët? Tha, na jenë atë lirë që të dëfëromu me epshin tonë, dë bojmë zino ku të doj. Dhe tha, unë e deshte këta ditë të praktikoj të ajë, dhe pi thamë, a ke dëshirë dikush të banë amoralitet me nënën tonë? Tha, e, në të bojmë. A ke dëshirë që dikush të banë amoralitet me kërën tonë? Tha, në të bojmë, e lirë. A ke dëshirë që dikush me bjën tonë? E lirë. Tha, e kuptova atëre, se te këta njerëz ka vdek nderi dhe ka vdek zemrë, ka vdek shpirti. Për këtë arsye tregohet se nga mirësitë e islamit të shumta, që Allahu Azza wa Jall na ka nderu neve, është që kur e takojmë njëri tjetrin, e pyetemi për familjen e tij, për gjësi, mirë po asnjëherë besimtarët nuk kanë pyetë për gjendjen e gruas së tij. Ndërsa ata jo të islamit, jo të radhëve tonë, ata e kanë të turshme nëse nuk e pyet për gjendjen, hallat e gruas së tij. Thuaj se kik shka të shumë bu marakoset për gruën e tij. Aruna Zot, mos të jemi nga ato që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre lloj njerëz Allahu nuk i shiqon ditën e kiametit. I pari nga ato, ai që nuk i respekton prindrit. I dyti, gruaja e cila i përngjon burrave. Njëri më tregoi, tha, e shof njonin punë, tha, me pantole ma të shkurta. Pi tham, a i pas e shkurtu pantole? Tha, jo, be, tha, të grujës i veshë. Ishta të ugut, tha, i veshë atë grujës. Gruja e cila i përngjon burit. Dhe i treci, që nuk e shiqon Allahu Azza wa Jall ditën e kiametit, tha, e dejuth. Dejusi. A dini kush është dejuth? Thot, a i cili e shef haramin, e shef gjunoin, e shef amoralitetin shpjen e vetë, dhe nuk merë masa t'i parandalon, nuk merë masa t'i kuron, nuk merë masa të idhrohet për Allahun e ty, për këtë arsye vëllezër të ndershëm. Për derisa këta armiqtë e Allahut kanë vullnet që t'i luftojnë islamin dhe mbulesën, pse ne mos kemi vullnet që t'i thirrmi qertë në ndershmëri, t'i thirrmi të qerat në mbulim, t'i bindmi gratë tonë, t'i bindmi bijet tonë, t'i bindmi nënët tonë, se kjo është ndershmëri, kjo është që të ringjallë në karavonin e Hatixhës në ditën e kiametit, kjo është që të bashkangjitë në karavonin e Asijës. Mbulesa është që në ditën e kiametit të ban dritë në varë, të ban dritë mbi urën e siratit, të ban dritë në gjennetin Allahut. Lusim Allahun Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall të dashuron mbulesën në zemrët e grave tonë. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të zgjeron gjoksat e bijave tonë, që ta ndojnë atë që Allahu e ka përzgjedhë për to. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu mos na ban nga dejuthët të cilët nuk i shiqon ditën e kiametit, për shkak se i kemi liru gratë, bijat apo nonat tona, që të idhrojnë Allahun Azza wa Jall. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.